Hej, a peshtin e bëdhe një kënd, Dhe... na i kënd që të mrena a jo? Që dëll, ju dë dëllni me një live, heni të dëtë, cëli keni ma shumë, rëni bashkë, se që shto s'po dhe, s'kon me shti. Me shë ketë në të hujë të më delë kanë këta. Shte... Pa e njovë, di kanë me shti pari, ja. Për pak e ashtë të thëmë, shka gabim. Çka thaj kanë? Pa e njovë, di kanë me shti pari dhe ju dë rëni me një live, se s'po dhe, se shto live me tre veta. E te? Qysh? E te? Po dy vetat tjena në live. A të shkojtë Albania? Cëli keni ma shumë? Ja Albani të teja të të Albani. Jo, po normal Albani se ajo është magat mrena. Sa vetat të këshyrë? Tona? Po. 100. Të teja Albani? 516. Shkojtë Albani. A se dite që është rajtë që nështë? Ja, 264 kam. Hajde se po vitet e. Recetë së mirje. Himrana. Un pas ka pikom. Po shtetë mori ardit. Po më shkrujt mushtenëm. Arditja? Pa. A e ta shtim arditin. O, ka bre njerë zmrana se m'kallët, ka. Ardit, vaçna. Jec mu shumë e hualbën. Ja, du mu Mukam. shumë, ardit du mu shumë Na, live ka. lat. Nuk e di çka të bëj, nuk e di çka të bëj. Unë e kam, unë Visa dol me ra me flejt se është smut. Arde. Ja, ardite. A mui kam i ardite. Shumë nuk ka dhe një fundet dalë. Kush dhe li fundet? BSB? Dorela nuk kalcaj. Bravo. A dhe votoni Po, me normal shtu e ashtu. dhima qaja na do të po dhe votoni njërës. Ha, e kukë. Për shëndet një njërës. Në lja zonin Alban. Alban. Zonin ka një qenë të vogël. Erni në ka bu bi. Për shëndet një njërës, për shëndet, për shëndet, ja. Azemi Kingu, yes. Ku joj princesha babet? Mo ish ardit. Për e Unë zonë kom... spedi. Po... duke në të su komendat jam. Zero tre
Çdo njeri e ka menimin e vet. Por mua është Azemi King. O, shkumbërlesh. Shkumbër, shka? Shkumbërlesh. Se? Ej, fundo këtë edhe arditit dështash. Me bukurosha. Na dështaj edhe ardite. Ha? Që në planjonit e tjetre. Jo, ne po qona me flet komplet. Ha? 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 Por qué? Por qué? Ndoshta. Dankeschön. Hajde da, du musst online go Ardit, du musst live go. Du musst live go und dann kann ich dich erst innen an. Përshëndetje njerëz, përshëndetje su çava tu shidrut. Qysh? Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale. Ce rătimos n-am, sa ne vedeți și musile, ce cam e bucuraș. Tiuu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 u
Shuke. Qa do me din, shuke? Po, po, votime në kallimet. Ai, koko. Kënd ardhët sich eigentlich aus mit të ding? TikTok. Për shëndetje njërës, për shëndetje, për shëndetje. Qkemi, qkemi, qkemi. Heja, falimderit. Veja, bro, ha kaj follower cëm live ho, as pas ka follower ardi. Qparte. Boni ket follower ardit Morina. Daniel. Mai një gapke. Ajs më ndërvesë se si ishë në 22. Thank you, Zeme. Rina. Ver ishë 22. Alba. Yes. Uron. Se të vim për Kosovë, ku na qënë kësë me hangrë po? Për të venin Kosovë e shene. Palme, lartë e poshta. Moje fjallën. Nein, shpoj gërin. Po moj mi mëz, Eriola. Jo veç të po adhone i mund tue. Palë mënderët. O, lujti nëna. A për një nëna e sa një këto asë për një në? A dhe është përdu me ditë qëta?
A me mua dhe me Albon një të vola? Po. A peni një zhurma ta? Pa. Ja. Për shëndetje njërës, për shëndetje, që kemi, që kemi. Jo mëna në shëndë, faleminderit. Faleminderit shumë, durata. Duratas, më falj. Hej, qka ka treja ka jo? Qka bënë e saturon? Sot veç kom plajt. Qka? Sot veç kom plajt. Nuk di, ndoket në shok. Pas të ndoket. Do mi di qa ku bënë e sot në ditën. Ula, shia, ula, A përshet që tërman? Ja ku mund tu e, do pjesë one, do pjesë Albani. Nerva më ka shku që kjo orma në mbesën. Hey. Kom flajt, valla të lindita, kom flajt. Nuk e di asone. Une, jo dele që komana, ju vazhdojnë, une për kryi. Nga pe krym na. Po, po. Edhe në dhe një 20 minuta maksimum, 15 minuta edhe. Një dhe për lepër për kejt, për mërë, hajde. Faleminderit shumë për përkrojit të azimit. Vazhdoni, vazhdoni se deri tash. Do të me hi pak më herët live se... Votoni, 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 faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Kam flajt bë bukurosho i linditën e tash për azemi nuk e lo një sy qelë në kur flaj me me dhish një sy qelë. Slimi njërës për shëndetja. Hej, natën e mirë. Kalon i mirë, sa faleminderi për kejta. Alo, në blip tu, une nuk... Veqës për muaj. Po tja, po tja me flajt.